po Bilal Kasami është ky që nga zgjedhja në kryet komunës Tetovës deri sot, pra një kryetar I cili ka punuar për gjithë qytetarët. Bile kam përmend jo vetëm për dallimet etnike dhe fetare, por unë nuk I kam marrë parasysh as dallimet politike. Sot, kur jemi këtu në studio, unë realizoj projektin e rrugës që ka qenë, do kisha thënë, nevojë shekullore e banorëve të fshatit Cec nga vjen kundër kandidati. Po të kisha qenë hakmarrës ndaj qytetarëve të mi të përkatësisë politike, etnike dhe fetare, unë nuk do ta ndërtoja rrugën dhe shkollën e fshatit Cec nga vjen kundër kandidati, edhe përkundër faktit që në raundin e parë ne humbëm në këtë fshat. Pra, Bilal Kasami është kryetar dhe do të jetë kryetar I gjithë qytetarëve të Tetovës, por sigurisht që opozita do duhet të më kritikojë dikund dhe gjithmonë nxjerr nga konteksti ndonjë deklaratë timen dhe në një moment më kritikon si tradhtari I shqiptarëve dhe në momentin tjetër tek mediumet në gjuhën maqedonase më akuzon se jam pra anti-Maqedonas dhe që kam super nacionalist.